mirënjohja e qytetit Emin Palluqi. Me motivacionin për kontributin e ti 25 vjeçar në drejtimin e orkestrës frimore Banda Afrodita me nivel të lartë artistik dhe profesional. Kryetari i bashkisë Gledian Llaka. Atëherë jam shumë i lumtur që po e arrim me shumë sukses këtë eventi për herë të parë në qytetin tonë. Iniciativa ka qenë disa kohë përpara, duke qenë se Elbasani këtë vit festonte Banda e Elbasanit, Orkestra Frimore Afrodita, 150 vjetorin, dhe mendova që të bëj një takim, nuk e qytet festival, për të hudh hapat për vitin tjetër, që të kemi mundësi financiare dhe mundësira për të parë akoma më shumë trupa për të bërë një festival. Jam shumë i lumtur që trupat që u përgjigjen erdhën performojnë shumë të përgatitur me shumë nivel. Këto formacione janë shumë të këndshme sepse luajnë gjithçka, jo vetëm marshe, luajnë klasike, luajnë moderne, luajnë këngë popullore, përpunime, edhe gjë shumë e bukur, edhe gëzohem, edhe kënaqem kur shoh interpretime të tilla. Mendoj që është hudh një hap dhe mendoj që vitin tjetër do të arrijmë qëllimin. I gëzohem që qyteti tim i shtohet edhe një event shumë i rëndësishëm, krahas festivalit ndërkombëtar të teatrave, 10 ditë të famshëm të ditës së verës, festivalit të orkestrave që organizohen në shtator, këtë vit është edicioni 9, tani u shtuat edhe këto bandave, festivali i dytë i teatrit kukullave ndërkombëtar, që është në shtator, pra ka shumë evente kombëtare dhe mbarkombëtare. Kjo më gëzon.